Një iri arab që studionte në Japoni u ndodh atje gjatë katastrofës bërthamore në Fukushima. Ai vetë tregon, gjatë atyre ditëve të vështira, autoritetet japoneze njoftuan nëpërmjet mediave të ndryshme se do të kishte ndërprerje të energjisë elektrike dhe se të gjithë qytetarët duhej të përgatiteshin dhe të merrnin masat më parë. Ndërprerja e energjisë do të bëhej nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 8 të darkës. U ngrita në mëngjes dhe bëra të gjitha punët që kërkonin energji elektrike, lava rrobat e kurosa gatova. Pastaj u ula dhe prita sa të fiken dritat, por erdhi ora 6 dhe energjia nuk u ndërpre. Ora 7, 8, 9, 10, por dritat nuk u fikën. Të nesërmen, duke biseduar me disa kolegë, u ankova për paralajmërimin e autoriteteve për ndërprerjen e energjisë, lodhjen time në mëngjesherët edhe faktin që dritat nuk ishin fikur. U thash se perfekcionizmi që pretendonin japonezët në raste të tilla ishte thjesht një iluzion, por njëri nga kolegët, duke buzëqeshur, më tha: "Miku im, autoritetet nuk kanë nevojë ta ndërpresin energjinë nga centralet elektrike. Ata vetëm se bëjnë njoftimin. Janë qytetarët, ata që ulin automatin në shtëpitë e tyre."